Jo, ne thamë se do bëshim. Këshilltarët e Partisë Demokratike rithëksuan edhe një herë me forcë krimin e madh që po ndodh në sytë e gjithë publikut, në sytë e gjithë qytetarëve të Durrësit përmes projektit të quajtur Veliera. Ne jemi përballë një fakti flagrant ku pilota me thellësi më shumë se 10 metra po ngulen në zonën A në shkelje të hapur të ligjit. Do t'i bëja thirrje prokurorisë që të kryej detyrën, të ta kthej këtë vend në një vend normal dhe t'i japi hakun ashtu siç e takon kryetarit bashkisë dhe kush është përgjegjës për këtë krim që po ndodh në dritë të diellit. Këto vendime gjykatash kanë ardhur vonë, pasi pilotat janë ngulur tashmë brenda objektit arkeologjik. Çfarë do të thotë se krimi është kryer dhe vendimet e gjykatave kanë ardhur në një kohë të dytë. Shpresojmë që këto vendime gjykatash të ruajnë atë që ka mbetur, por dëmi aty është bërë dhe ligji është shkelur. Pikërisht për këtë arsye po i bëjmë thirrje sot prokurorisë që të bëjë atë që i takon të bëjë, të zbatojë ligjin dhe të nxjerrë përgjegjësit për këtë krim të madh që drejtohet ndaj historisë së qytetit, ndaj trashëgimisë kulturore dhe për më tepër po konsumohet në sytë të gjithë publikut. Të gjithë e shohin pilotin e ngulur mbi rënojat arkeologjike dhe askush nuk po vepron. Askush nuk po vepron. Kjo është alarmante në një shtet të së drejtës, është alarmante në një shtet ligjor.